Që prej 28 maj të këtij viti në Shqipëri ndodhet ish agjenti amerikan i Birosë Federale të Hetimit Lou Bladel. Ai është në krye të task force-s kundër evazionit dhe pastrimit të parave, e cila u shpall nga qeveria si një ndër grupet që do sjellë rezultate konkrete në luftën kundër krimit. Okay, thank you all very much. I'm sorry. Unë jam Lou Bladel, unë jam përfaqësuesi Ernst & Young-ut në SBA dhe përpara se sa të isha aty kam pasur pozicione drejtuese në FBI. Kur u kontaktuam nga Zoti Rama, sollëm një ekip të përbashkët nga Gjermania dhe SBA-ja për të punuar me shqiptarët me këtë problem kundër korrupsionit, pra se njëherë pasur një task force kundër korrupsionit. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në FBI, kurdo që të kishim një problem, do të ngrinim task force-a kundër krim të organizuar kundër korrupsionit e kështu me radhë. Pra ideja është të marrim pjesën më të mirë midis SBA-s, Gjermanisë dhe Shqipërisë për të krijuar një ekip për ta luftuar sistematikisht të problem. Lou Bladel, i njohur për hetimet që ka kryer në FBI për çështjen e Edward Snowden dhe ndaj ish drejtorit të CIA-s David Petraeus, duket se qëndron edhe pas disa zhvillimeve kryesore në Shqipëri. Burimet autoritare pohuan për emisionin Real Story në Vision Plus, se Rama ka ngritur një grup pune investigativ me ekspert vendas dhe të huaj, pikrisht në krye të tij besohet se është Bladel. Të njëjtat burime theksuan se grupi është angazhuar vullnetarisht në verifikimin e akuzave të rënda të hedhura ndaj zyrtarëve të lartë, përfshirë çështjen e Babales dhe ato të Gisela Malokut. Në rastin e audiopërgjimit të pretenduar me vëllain e ish-ministrit të brendshëm, ekspertët i kanë provuar kryeministrit se bëhet fjalë për një material të pavërtet. Në vend të zërit të Geron Xhafajt sipas tyre ka qenë një tjetër person, ndoshta me lidhje të afërta me Babalen. Po ashtu ekspertët duket se kanë zbuluar dhe fakte që hedhin dritë mbi personat që kanë çuar në dyert të opozitës këto materiale. Dyshimet bien mbi element në pushtetin gjyqësor, por hetimet kanë përfshirë dhe segmente të larta në krye të shërbimit sekret. Në çështjen Babale, burimet pohuan se sipas disa të dhënave, familjarët e tij janë strehuar në Belgjik me ndihmën e zyrtarëve të opozitës. Nuk dihet ende baza ligjore mbi të cilën mendohet se është kryer kjo veprimtari, por vetë Rama ka deklaruar më herët se ai kishte të dhëna nga një agjenci e specializuar për këtë çështje, por që nuk kanë vlerë për drejtësinë. Ndërkohë vetë prokuroria duket se provën më të fortë kundër Babales ka një përgjim mes tij dhe kunatit Fredi Alizoti. Në një bisedë të interceptuar mes tyre sipas të dhënave nga organi i akuzës, flitet për pagesën që ata presin pas realizimit të audiopërgjimit. Kjo provë si dhe të dhëna të tjera të sigurura nga prokuroria quan në lëshimin e dy urdhër arresteve dhe caktimin më pas të masave të sigurisë nga gjykata e krimeve të rënda. Ndërkohë ekspertiza e mbritur nga Anglia sipas prokurorisë vënë dukje se regjistrimi nuk ishte origjinal dhe kishte ndërhyrje.